Pas zbulimit të njëjtën të arsenalit të armëve në Vlorë, zbulohet një tjetër bazë në Durrës. 4 Kalashnikov, 20 krera dhe qindra fishek luftarak janë zbuluar në zonën e Shkallnurit. Pas informacioneve në mbikëqyrje është vendosur ndërtesa, ku afrohet një prej të dyshuarve, i cili është mbikëqyrur si nga toka dhe nga ajri. Pas marrjes së një prej armëve, efektivët kanë ndërhyrë për ta ndaluar, ndërsa i dyshuari është larguar për t'u kapur vetëm pak metër më tej. Në pranga është vënë Hekuran Troplini, 20 vjeç, dhe Emiliano Pashov, 19 vjeç, të dy banues në Shkallnur. Në deklaratën për mediat, thuhet se ata ja shisnin armët grupeve kriminale. Madje nga hetimet, dyshohet se këta shtetas në bashkëpunim me të tjerë, gjatë muajve të fundit, kanë shitur sasi armatimi dhe municioni luftarak. Ashtu si dhe në rastin e Vlorës, edhe në operacionin e zhvilluar këtë të shtunë, 4 Kalashnikovët do t'i nështrohen edhe ekspertizës nëse janë përdorur në rastet të tjera.